Rreziku për një përplasje mes SHBA-s dhe Rusisë bëhet gjithnjë më real. Një droni aeronautikës amerikane MQ-9 Reaper u rrëzua në detin e zi pasi u interceptua nga dy avionë lufte të Moskës Su-27 në incidentin e parë të këtij lloji që prej shpërthimit të luftës në Ukrainë. Një prej avionëve shkarkoi karburant mbi dronin, ndërsa tjetri dëmtoi helikën e montuar në pjesën e pasme, duke detyruar operatorët amerikan ta zbresin atë në ujë. Shtetet e Bashkuara që pretendojnë se droni po kryente operacione rutinë në hapësirën ajrore ndërkombëtare, akuzuan Rusinë për sjellje të papërgjegjshme dhe të rrezikshme. Një prej avionëve Su-27 Rusisë goditi helikën e dronit MQ-9, duke detyruar forcat amerikane ta rrëzojnë atë në ujrat ndërkombëtar. Disa herë para përplasjes, Su-27 hodhi karburant dhe fluturoi para MQ-9-s në mënyrë të rrezikshme dhe jo profesionale. Ky incident tregon mungesën e kompetencave, përveç sjelljeve të pasigurta dhe jo profesionale. Por sipas rusëve, droni amerikan ra pasi kishte realizuar manovra të papritura që e bën të humbiste kontrollin. Ambasadori rus në Washington, Anatoli Antonov, i cili u thirr të jepte sqarime mbi incidentin nga Departamenti Amerikan i Shtetit, akuzoi SHBA-n për akt provokues dhe këmbgulis se avionët e Moskës nuk kishin pasur kontakt me dronin që u rrëzua në detin e zi të martën. Ambasadori i cilësoi të papranueshëm aktivitetin amerikan pranë kufive të Rusisë, e megjithatë theksoi se nuk e duan një përplasje me SHBA-n. Ne e shohim këtë incident si provokim. Cili do të ishte reagimi i Shteteve të Bashkuara nëse do të shitte një dron rus të fluturonte për shembull pranë San Franciscos dhe New Yorkut? Për mua është e qartë, e po ashtu për ju. Që prej nisjes së luftës në Ukrainë, SHBA dhe Britania e Madhe kanë shtuar fluturimet e zbulimit dhe survejimit, por gjithmonë duke qëndruar në hapësirën ndërkombëtare. Shtëpia e Bardhë ka pranuar raste të tjera të interceptimeve, por ai së martës ishte incidenti më i rrezikshëm mes dy superfuqive deri më tani.